А у прокојтојни пјесте хисторист на кого не окупимит. Неве и демократите и Косово знака набор оферта га Србија на тко, че епени верион и ените паварур нука луфт. Пор не лидија демократике и Косово е ке ми рефузуар. Се че нука влер Kosova nëse pjesa ma e pasun e saj nuk është pjesë e Kosovës. Dhe pe asaj kohe dozën shumë vrasje dhe tani kur Kosova është e njohur nga pjesa ma e madhe e botës, kur 23 vendet të bashkimit evropian e kanë njohur, vetëm 5 nuk e kanë njohur, kur është antare shumë organizatave relevante ndërkombëtare, Kylloj pazari që po bëhet është mjatë dhanë fitore në Miloševiqit e Putinit. Kjo pra cenon mas parin derin konta, se 100 vjetë ne kemi ftuar dhe kemi vujt dhe jemi deportuar në për Turqia e në për vende tjera, për shkak se Serbia e ka dash gjithmon verjun dhe ne kemi qenë të okupuar për shkak që koloniate.